Në përgjigje të tij, Banka e Shqipërisë ka punuar për harmonizimin e kuadrit të brendshëm mbikëqyrës e rregullator me standardet e Bashkimit Evropian. Në këtë drejtim ne kemi vënë në zbatim një strategji të re makroprudenciale, e cila është modeluar sipas asaj të sistemit evropian të bankave qendrore. Po ashtu ne kemi rishikuar plotësisht kuadrin mbikëqyrës e rregullator, duke synuar adresimin më të mirë të elementeve të rrezikut sektorit bankar, rrezikut operacional, rrezikut të tregut, rrezikut të kreditit dhe rrezikut të likuiditetit. Së fundi jemi bërë pjesë aktive e forumit ndërkombëtar për adresimin e këtij fenomeni, ashtu quajtur Iniciativa e Vjenës, si dhe kemi forcuar komunikimin me agjencitë partnere rregullatore të vendeve të origjinës. Së treti ne kemi shpenzuar mjaft kohë dhe energji për administrimin e procesit të konsolidimit të sektorit bankar. Ky proces, i cili tashmë mund quhet i përfunduar, ka sjellë reduktimin në 12 të numrit të bankave në sistemin ton bankar. Ai ka krijuar premisa për një sektor bankar më të motivuar në kredidhënie, më inovativ në produkte e më konkurrues në kosto. Në një nivel më të përgjithshëm, Banka e Shqipërisë ka punuar për përmirësimin e arkitekturës rregullatore të sistemit financiar në Shqipëri, për forcimin e rrjeteve të sigurisë financiare, dhe së bashku me agjencitë të tjera publike, ne kemi ngritur grupin këshillimor të stabilitetit financiar, kemi përmirësuar bazën ligjore të funksionimit të Agjencisë së Sigurimit të Depozitave, kemi miratuar ligjin për ndërhyrjen e jashtëzakonshme, kemi krijuar kuadrin nënligjore rregullator, si dhe kemi ngritur strukturat e nevojshme për funksionimin e tyre. Paralelisht me to, kemi adoptuar një kuadër modern të hartimit dhe të zbatimit politikës monetare, si dhe kemi ruajtur në mënyrë konsekuente një qëndrim stimulues të politikës monetare. Stimuli monetar i ka mundësuar Shqipërisë një ambient financiar transparent, me norma të ulta dhe të qëndrueshme interesi, me likuiditet të bollshëm dhe me luhatje të moderuara të kursit të këmbimit. Ai ka nxitur rritjen e konsumit dhe të investimeve private, ka reduktuar çmimin e kredisë, si dhe ka lehtësuar kostot e shërbimit borxhit për gjithë segmentet e ekonomisë. Duke reflektuar këto aksione, ekonomia shqiptare ka bërë progres të dukshëm drejt rritjes së qëndrueshme dhe afatgjatë gjatë këtyre viteve. Ky progres është karakterizuar nga përshpejtimi gradual i ritmeve të rritjes, nga zgjerimi i punësimit dhe rënja e papunësisë, si dhe nga shëndosja e bilanceve të sektorit privat. Në veçanti sektori bankar, shfaqet likuid, i kapitalizuar dhe me tregues të mirë rentabiliteti. Kapitali rregullator luhatet rreth nivelit 18%, dukshëm mbi minimumin e detyrueshëm, ndërsa raporti i kredive me probleme ka rënë në nivelin e 11%, kundrejt nivelit maksimal prej gati 25% të shënuar në vitin 2014. Të nderuar zonja dhe zotëri, objektiv final i punës së Bankës së Shqipërisë ka qenë dhe mbetet nxitja e zhvillimit të qëndrueshëm të vendit. Filozofia jonë e punës bazohet në 4 shtylla kryesore: profesionalizëm, përgjegjësi, llogaridhënie dhe transparencë. Kjo filozofi u testua dhe u pasurua me disa mësime të vlefshme gjatë dekadës së fundit. Së pari, autoritetet monetare, mbikëqyrëse rregullatore duhet të kenë një qëndrim proaktiv ndaj stabilitetit monetar dhe financiar të vendit. Kjo kërkon rritjen e kapaciteteve institucionale, si dhe adoptimin e një përqasje kundër ciklike si në politikën monetare dhe në atë makroprudenciale. Gjithashtu ajo kërkon identifikimin e vazhdueshëm të sfidave aktuale dhe potenciale dhe adresimin në kohë të tyre. Së dyti, rritja ekonomike afatgjatë duhet ankoruar në reforma strukturore të vazhdueshme. Autoritetet publike e kanë të pamundur e ndoshta të paarritshme të parashikojnë apo të shmangin plotësisht goditjet. Megjithatë, autoritetet publike dhe sektori privat mund të minimizojnë efektet e këtyre goditjeve nëpërmjet reformave strukturore, të cilat synojnë krijimin e strukturave sa më produktive dhe elastike, si dhe nëpërmjet ruajtjes së qëndrueshmërisë së bilanceve financiare. Autoritetet publike dhe sektori privat duhet të jenë të ndërgjegjshëm se përfitimet afatgjata të reformave i tejkalojnë kostot afatshkurtra të tyre. Së treti, integrimi financiar ofron një kanal shtesë ekspozimi ndaj goditjeve të huaja, qofshin këto kriza financiare ndërkombëtare apo luhatjet të kuadrit ligjor rregullator.
Në tërësinë e tij, integrimi financiar ka qenë dhe do të mbetet një faktor pozitiv zhvillimi. Ai sjell në Shqipëri kapital financiar dhe ekspertizë menaxheriale, duke pasur një zinxhir efektesh pozitive në ekonominë shqiptare dhe duke pararendur integrimin ekonomik e politik të vendit. Megjithatë, ky integrim bën të domosdoshëm forcimin e bashkëpunimit dhe shkëmbimit të informacionit me partnerët dhe institucionet homologe ndërkombëtare. Së fundi, stabiliteti monetar e financiar i vendit nuk mund të jetë përgjegjësia vetme e Bankës Qendrore, sado primar të jetë roli i saj në të. Ai kërkon kontributin dhe bashkëpunimin e të gjithë autoriteteve shtetërore. Të nderuar pjesëmarrës, ekonomia shqiptare ka premisa solide për vijimin dhe përshpejtimin e ritmeve të rritjes. Forcimi i stabilitetit financiar, paralelisht me ndjekjen e politikave të kujdesshme monetare, ofron një garanci shtesë për qëndrueshmërinë e saj. Megjithatë, më lejoni të theksoj se sfidat që kemi përpara nuk janë të pakta. Në një perspektivë të gjerë, industria financiare në rajon dhe në botë është në presionin e 4 rrymave të fuqishme. Së pari, zhvillimit të vrullshëm të teknologjisë informacionit, i cili ka hapur rrugë inovacionit financiar dhe ka sfiduar modelet klasike të bankingut. Instrumentat e reja të pagesave të kreditit, aktorët e ri të tregut financiar dhe modelet e reja të biznesit, si bankingu dhe pagesat digjitale apo elektronike, rritin shkallën e penetrimit të shërbimeve financiare. Megjithatë, në të njëjtën kohë, ato sfidojnë jo vetëm aktorët klasik të sektorit financiar, por dhe rregulatorët e këtij sistemi ku bëjmë pjesë edhe ne. Së dyti, globalizimit, i cili ka zgjeruar fushën e veprimit të aktorëve dhe rregulatorëve të tregut. Ky fenomen i ekspozon ndjeshëm vendet në zhvillim ndaj luhatjeve të kuadrit rregullator apo luhatjeve të oreksit për rrezik në vendet në zhvillim. Së treti, procesi të rirregullimit që po kalon sektori financiar europian e botror. Ky proces synon të rritë sigurinë e sektorit bankar, të ulë probabilitetin e krizave sistemike dhe të rritë aftësinë e autoriteteve për administrimin e tyre. Megjithatë, ai imponon kosto shtesë për sektorin bankar dhe e vendos atë në pozita më pak të favorshme kundrejt pjesëmarrësve të tjerë të tregut. Dhe së katërti, normave të feje të ulta të interesit, të cilat pasqyrojnë politika monetare stimuluese të ndjekura nga bankat e mëdha qendrore, rënien e produktivitetit global dhe zhvillimet e pafavorshme demokratike në vendet në zhvillim. Megjithatë, ato dëmtojnë bilancet e segmenteve të gjera të tregut financiar, si sektori bankar, fondet e pensionit dhe kompanitë e sigurimit. Në një këndvështrim më të afërt, Shqipëria ka nevojë për rritjen e gjithanshme të shkallës së kulturës financiare. Ndër të tjera, kjo ndëmon shëndoshjen e financave personale dhe të biznesit, si dhe reduktimin e rreziqeve financiare, si për shembull ekspozimin e panevojshëm ndaj luhatjeve të kursit këmbimit. Banka e Shqipërisë ka qenë dhe do mbetet pararojë të edukimit financiar. Po ashtu Shqipëria ka nevojë për zhvillimin e mëtejshëm sistemit pagesave dhe për përmirësimin e aksesit financë të segmenteve të ndryshme të shoqërisë, si bizneset e vogla të mesme apo dhe sektori rural. Banka e Shqipërisë ka ushtruar me përgjegjësi detyrat e veta në fushën e zhvillimit të sistemit pagesave. Në këtë drejtim, ne kemi ngritur në vitin 2015 Komitetin Kombëtar të Sistemit Pagesave, i cili synon koordinimin e punës së të gjithë agjencive publike dhe të sektorit privat. Kemi hartuar projekt ligjin për shërbimet e pagesave, i cili adopton direktivën përkatëse të Bashkimit Evropian dhe i hap rrugën zhvillimit të produkteve të reja në fushën e pagesave. Si dhe kemi përmirësuar infrastrukturën teknologjike të kryerjes pagesave duke ulur kostot e tyre. Megjithatë, puna jonë nuk mund të quhet e përfunduar. Së fundi, Shqipëria duhet i kushtoj vëmendje zhvillimit të segmenteve të tjera të tregut financiar, si tregu i kapitalit apo fondet e pensionit dhe të investimit. Rëndësi primare në këtë kontekst ka harmonizimi i kujdesshëm i kuadrit ligjor e rregullator për të shmangur lindjen e vatrave të rrezikut sistemik apo mundësitë e arbitrazhit rregullator. Të nderuar zonja e zotëri, agenda e punës që kemi përpara është komplekse dhe ambicioze. Përmbushja me sukses e saj do t'i mundsoj vendit një rritje të shpejtë të qëndrueshme, si dhe do të shënojë një hap përpara në rrugën tonë të integrimit drejt Bashkimit Evropian. Në emër të institucionit që unë drejtoj, më lejoni të shpreh gatishmërinë tonë për të ngritur në lartësinë e këtyre sfidave.
Po ashtu më lejoni të shpreh bindjen se konferenca e sotme do të japë një ndihmë jo të vogël në gjetjen e zgjedhjeve optimale në këto fusha. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj konferencës punime të mbara sot. Faleminderit.